Agjinasu në analizën e 300 ditëve në krye të Ministrisë së Transporteve ka folur për sfidat dhe vizionin për të përmirësuar sektor kyç në të mirë të qytetarëve. Agjinasu theksoi se vizioni institucionit që ai drejton lidhet me standardin në cilësi dhe shërbime për qytetarët. Sipas tij janë disa sektorë në të cilët pritet që të bëjnë reforma të thella. Ndër më kryesorët është transporti ndërqytetas. Reforma e transportit ndërqytetas është një nga reformat më të thella dhe më të rëndësishme që do të realizojmë. Sigurisht që një transport modern, pasagjerësh, me autobus modern, komfort, që shpenzojnë pak, kondicionuar, me kushtet më optimale, me orare fikse, që ndalojnë në për stacionet, për katse, që kanë terminalet të tyre, nuk është science fiction, por është një realitet plotësisht i mundshëm. Si pas Ministrit Agjinasu, ligji për prokurimet publike është me rëndësi për realizimin e veprave dhe shërbimeve. Nuk mund të pranojmë që të vinë oferta me minus 20% të vlerës të tenderit. Pra, çfarë do të thotë kjo? Që ose inxhinierët që i kanë përgatitur ato kanë qenë papërgjeshëm, ose ofertat kanë ardhur papërgjeshme. Dhe rezultati është që shumë nga veprat nuk realizohen kurrë, por pasohen me një kalvar të gjatë, çështje procedurale, çështje gjyqësore e kështu me radhë, dhe ai që merr pasojën është pikërisht qytetari që nuk ka rrugën, nuk ka ujësiellsin, nuk ka shërbimin që pritet, ndonse parat nga buxheti i shtetit, parat e taksa paguesve kanë qenë të gatshme për ta garantuar këtë. Një tjetër aspekt i rëndësishëm për Ministrinë e Transporteve, sipas Agjinasus, është dhe prona publike dhe ruajtja e saj. Ministri u shpreh se do të merren masa ndaj ndërhyrjeve në pronat publike. Prona publike duhet të trajtohet si pronë e të gjithëve dhe duhet ta ruajmë atë, theksoi ministri.